Rekord shikueshmërie ka shënuar një video komike e cila është bërë virale në rrjetin social TikTok. Kjo video ka marrë 10 milion klikime në vetëm pak kohë. Video realizuar nga dy nxënës të shkollës profesionale Zenel Hajdine, Valton Selimi e Muamer Hajra, kanë vetëm nga 18 vjet dhe janë meq të pandashëm që 13 vite. Video të shumë ta i lidhin këta dy meq edhe më tepër për të shprehur hobin e tyre të përbashkët. Valtoni dhe Muameri thonë se momenti kur pan këtë numër 10 milion të shikuesve ishte momenti më i mirë prej që mirëshin me këtë hapi. Je i habitur me atë video, sepse ka shkuar deri në një numër shumë të madh, 10 milion shikime. Une për atë video kam shumë për me full, është një video e cila është më rri për një ditë 300.000 shikime dhe nuk e kam besuar që kam e shku me miliona shikime. Ka qenë një ndjenjë shumë e mirë, jemi befasur shumë prej shikueshmërisë edhe ndjekësve që na kanë ardhur. Valton Selimi tregon se si kanë arritur deri tek ideja dhe realizimi kësaj videoje. Ne kom pas 8500 followers, kom pas hi live në TikTok për me dal ajo video për më bo virale në TikTok, edhe e cila është mirë me 300.000 shikime në atë moment, por ditën e vazhdim ka arritur deri në 1 milion. Ka ecur për një muaj ka ecur rreth 9.9 milion dhe apet përsëri është bërë viral nëpër TikTok. Është përsërit ajo apet dhe e cila ka rritur për mi 10 milion shikime në TikTok. E kam provuar me bo, nuk e kam menuar që kam shku një 9.9 milion ose 10 milion në atë momente, por apet i knasëm shumë atë video. TikTokerët Valtoni dhe Muameri tregojnë për vazhdueshmërinë e videove në të ardhmen. Video ka, me një fjalë me thonë, ka shpërthy në për botë, në Brazil, në Argentinë, në për këto venet largë, edhe shikueshmëria ka qenë shumë më madhe. Hobi vetëm është që kjo me video më mirë, për momentin dhe shkaq. Goti një vet i cili merremi me këto video, ja kena nisë goti një vet, edhe se është se nuk kemi ndollë asë njëherë dhe kur nuk ndollëm. Ambicjet e Valtonit dhe Muamerit janë mjaftë të larta, ata synojnë që në të ardhmen të merren edhe me aktrem.